Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës në Klan Kosova. Duke parë zhvillimet politike dhe komunikimin që ka Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidha Demokratike e Kosovës, sot kemi vendosur ta bëjmë një emision special të Infomagazinës duke inkorporuar kështu edhe një votim të drejt për drejt që e kemi në live streamin që transmetohet në klankosova.tv dhe në Facebookun zyrtar Klan Kosova, si dhe në faqen zyrtare të Infomagazinës në Facebook. Ju mund të votoni nëse duhet të jetë i nominuar ose e nominuar në një koalicion të përbashkët Vjosa Osmani ose Albin Kurti. Marë parasysh se ky pozicion ka qenë via ndarëse në këto dy ditë fundit, bazuar në qëndrimet e zyrtarëve nga të dy subjekteve politike, qoftë Lëvizjes Vetëvendosje, qoftë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas kësaj, do të kemi edhe një debat në studio me opinionist dhe analist politik për sa i takon kësaj çështje, në ndërkohë që unë ju ftoj që të jeni pjesë e votimit deri në përfundim të emisionit që nënkupton deri në orën 18:30, se kush duhet të jetë, pra kush duhet të pri një listë të përbashkët, Albin Kurti ose Vjosa Osmani, të nominuar, po e quaj kështu zyrtarisht nga Lidha Demokratike e Kosovës, nga Këshilli i Përgjithshëm Vjosa Osmani dhe i përkrahur pa rezervë nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti. Edhe sot ka patur deklarata të ndryshme nga zyrtarë të dy subjekteve politike, qoftë Lidhës Demokratike të Kosovës, që është Lëvizjes Vetëvendosje, dhe përsëri vija ndarëse ka qenë pozita e të nominuarit për kryeministër. Isa Mustafa, kryetari i Lidhës Demokratike të Kosovës, ka reaguar në rrjetin social në Facebook duke thënë kështu se nuk mund të kushzohet pasi Këshilli i Përgjithshëm i Lidhës Demokratike të Kosovës ka vendosur një zëri që Vjosa Osmani të jetë e nominuara për kryeministër. Le ta ndjekim në vazhdim postimin e kryetarit të Lidhës Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. Qytetarë të nderuar, jam angazhuar i mbetëm besnik idesë dhe përkushtimit që vendit qeverisën nga partitë deritanishme opozitare LDK dhe Vetëvendosje. Në situatën në cilën gjendemi, këtë konsideroj zgjidhjen më të mirë. Sikurse LDK, ashtu edhe Lëvizja Vetëvendosje ka specifikat e veta, ka njerëzit me të cilët llogarit fitoren dhe qeverisjen, kanë ambientin e brendshëm që dallon. Nuk i jap të drejtë LDK-s të përzihet se kush nga VV duhet të jetë kryeministër i vendit, por nuk i jap të drejtë as VV-s të na caktojë se si LDK duhet të vendosë për kryeministrin dhe për njerëzit e fushatës. Bashkëpunimin e konsideroj proces të respektit reciprok. Kam gëlltitur të kaluarën sepse kam vlerësuar më lart interesin e vendit se sa vetveten. Jemi shprehur pozitivisht për koalicionin me VV-n në interes të forcimit të shtetit dhe dekriminalizimit të vendit. LDK nuk e kërkon kryeministrin sepse nënvlerëson zotrin Albin Kurti dhe emeritat e tij, por se vlerëson zonin Osmani dhe kërkesat e antarësisë. Vlerëson kompetencat e LDK-s, ekipin e saj për qeverisje të mirë e pa korrupsion. Kjo është arsyeja e kërkesës tonë për kryeministër. Në qoftë se jemi të bindur se edhe njerëz edhe tjetrës pali takon kryeministri, kjo nuk do të thotë se duhet të hapim frontin ndërmjet veti. Kemi plot gjëra të mira që mund t'i adresojmë njëra pal tjetrës për bashkëpunimin ton, por kemi edhe të këqija. Kjo nuk është mënyrë që ne të tentojmë të fitojmë vota. Më shumë preferoj të ndërtojmë front të përbashkët para ose pas zgjedhor për t'i pamundësuar panave dhe përkrasëve të tyre vazhdimin e shkatrimit të shtetit. Nga ana tjetër, zyrtari i parë i Lëvizjes Vetëvendosje, i cili kishte reaguar kundër kushzimit siç e ka quajtur ai të Lidhës Demokratike të Kosovës për një koalicion parazgjedhor, ishte qenë Xhelal Sveçla. Ai kishte reaguar në rrjetin social në Facebook një ditë më parë, pas një periudhe kur ambienti kishte qenë i këndshëm ndërmjet dy subjekteve politike për një bashkëpunim dhe për një figure e fitore të sigurt, të paktën sipas zyrtarëve të LDK-s dhe Vetëvendosjes. Xhelal Sveçla kishte shkruar: Vetëvendosja bëri maksimumin duke mos parashikuar as emrin e kandidatit për kryeministër, në mënyrë që gjithçka të vendosej së bashku nga VV e LDK, por me vendimin e pakoordinuar dhe tinzar për të nxjerrë kandidat për kryeministër, LDK tregoi se nuk dëshiron koalicion parazgjedhor. Kjo sjellje e LDK-s vazhdon qysh prej një viti me hezitimin e mos sinqeritetin përballë kërkesave transparente publike të Vetëvendosjes për bashkëpunim, ka qenë reagimi i Xhelal Sveçlës nga Lëvizja Vetëvendosje. Por ai i cili e kishte bërë të ditur se nuk do të lëvizet nga emri i Vjosa Osmanit, kishte qenë Lutfi Aziri më njëherë pas votimit të Këshillit Përgjithshëm të Lidhës Demokratike të Kosovës, cilët unanimisht i kishte dhënë mbështetje kandidatës më të votuar
grua në zgjedhjet, në secilat parë zgjedhje që janë zhvilluar në Kosovë. E ndjekim deklaratën e Lutfi Azirit. Sa i përket nominumës për kryeministër, është çështje që LDK ka besim plot, kapaciteti politik dhe profesional i Vjosës është përtej çdo hezitimi që dikush mund të pasë në kampin e vetëvendosjes, kampin politik të vetëvendosjes. Përkundër asaj, besoj shumë që ne me shumë atribute kemi me faktu që Vjosa nuk është vetëm kandidate e LDK-s, po është kandidate më e mirë edhe vetëvendosjes. Dhe nuk ishin të ndalur edhe deklaratat e zyrtarëve të lëvizjes vetëvendosje. Le të ma bëjmë me dije regjia se me cilën në fakt deklaratë do të shkojmë, ose do të provojmë që ta japim edhe qëndrimin e Vjosa Osmanit, pra të nominuarës për kryeministre në këtë situatë. Po, do të shkojmë me deklaratën e Vjosa Osmanit me njerë pas mbledhës këshillit të përgjithshëm, kur bën ftesë që të bashkëpunohet me lëvizjen vetëvendosje. Fokusi ynë, siç e dini ju, për partner të ardhshëm, për bashkëqeverisje është me vetëvendosjen dhe do të diskutojmë në ditët në vijim. VV-ja duhet t'i bashkohet LDK-s në ndërtimin e një epoke të re, të ndryshimeve të mëdha, të cilat do të jenë ndryshime historike në Republikën tonë, do të jenë ndryshime që në radhë të parë do ta shkapin shtetin nga krimi dhe korrupsioni dhe në radhë të dytë do të hapin rrugë për zhvillim. Ai i cili nuk ka folur në këtë periudhë kohore është Albin Kurti, më i votuari lideri i lëvizjes vetëvendosje, i cili qysh në ditën kur ishte shpërndar ku vendi kishte bërë thirrje për një bashkëpunim për një koalicion parazgjedhor fitues, siç e kishte quajtur ai, me Lidhen Demokratike të Kosovës. Le ta ndjekim deklaratën e tij. Tash për tash jemi në një proces me vullnet të mirë e përkurorëzimin e të cilit un jam optimist. Megjithatë, nga Lidha Demokratike e Kosovës, ndonë se nuk kanë reaguar një pjesë e kryesisë dhe deputetëve ka patur zyrtar cilët kanë reaguar. Është Safet Kamberi ish, kandidati për kryetar të komunës së Mitrovicës së Jugut, i cili ka deklaruar se nuk e nënvlerëson Albin Kurtin, por kërkesa është që vetëvendosje duhet të bashkohet për ndryshim. Si pas postimit ti, jam i angazhuar i mbetën besnik ides dhe përkushtimit që vendit të qeverisë nga partitë dhe deritanishme opozitare, LDK dhe vetëndosje. Në situatën në cilë gjendemi, këtë e konsideroj zgjidhjen më të mirë. Sigur se LDK ashtu dhe vetëvendosje ka specifikat e veta, ka njerëzit me cilë të logarit fitorën dhe qeverisjen, ka ambientin e brendshëm që dalon. Nuk jap të drejtë LDK-s të përzihet se kush nga vetëvendosje duhet të jetë kryeministri i vendit, po nuk jap të drejtë as vetëvendosjes të na caktojë se si LDK duhet të vendosë për kryeministrin dhe për njerëzit e fushatës. Bashkëpunimin e konsideroj proces të respektit reciprok, kam gëlltitur të kaluar sepse kam vlerësuar më lart interesin e vendit se sa vetvetet. Jemi shprehur pozitivisht për koalicion me vetëvendosjen në interes të forcimit të shtetit dhe dekriminalizimit të vendit në një postim të gjatë, të cilin e ka bërë Safet Kamberi, antari i ri i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sidoqoftë, ka patur qëndrime të tjera të lëvizjes vetëvendosje, është Arbrien Agafsi, që vjen nga lëvizja vetëvendosjen dhe cila kishte bërë me dije se nevojitet bashkëpunimi, që bashkëpunimi nevojitet me Albin Kurtin në krye. Le ta ndjekim postimin e Arbrien Agafsit nëse ka mundësi ta kemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ata mund të paramendoni një qeverisje krejtësisht ndryshe, një qeverisje e cila garanton angazhimin kundër krimit, korrupsionin dhe për shkapje të shtetit, për zhvillim ekonomik e përmirësim të cilësisë në arsim e në sistemin e shëndetësisë, dhe atë jo për një mandat ose më pak, por për dy mandate së paku. Ne duhet jo vetëm të guxojmë të besojmë, por këtë ta bëjmë të mundshme. Lëvizja vetëvendosje nuk po kërkon vetëm ardhje në pushtet, por po kërkon një bashkëpunim strategjik për spaku dy mandate. Kjo është oferta që i kemi bërë tash sa muaj LDK-s. Ne kemi propozuar rotacion, thot Nagafsi, në marrjen e përgjegjësisë, ashtu që në mandatin e parë qeverisës kabineti qeveritar do të udhëhiqej nga i nominuar i vetëvendosjes përderisa mandati i dytë t'i takonte Lidhjes Demokratike të
të Kosovës është postimi i arbërie Nagafsit. Nga ana tjetër, Gani Geci ka reaguar në Facebook ku thotë se vetë vendosjes nuk i intereson një koalicion me lidhen demokratike të Kosovës. VV po luan lojën në kashu nana me la gojën. Si pas parashikime, vetë vendosje nuk është interesuar për koalicion me LDK. Vetë vendosje është interesuar të luaj lojën politike. Gjëja ne jemi duke lutur LDK që ta nxjerrim Kosovën nga situata mjeruar politiko-socioekonomike. Dhe tani LDK u vonua dhe vetë vendosje nuk pret më. Ose loja tjetër, ja Albin Kurti, kryeminister, ja Kosova ka me vdekë është postimi i Gani Gecit, i cili është angazhuar së fundmi në lidhjen demokratike të Kosovës. Por sekretari i lëvizjes vetëvendosje, Besnik Bislimi, ka nxjerrë në sipërfaqe një metodë me cilën do të zgjidhej kjo. Nëse flasim për pozitën e të nominuarit për kryeministër, Besnik Bislimi kërkon një sondazh kredibil. Në këto momente shumë të rëndësishme për të ardhmen politike të vendit, një kontribut i madhë në largimin e mjegullës dhe mega manipulimit të qytetarëve dhe aktorëve politik do të mund vinte edhe nga institutet që kanë aktivitet primar organizimin e sondazheve serioze me respondent. Do të ndihmonte shumë nëse do të na tregoni nëse gjendet qoftë edhe një sondazh i vetëm aktual në Kosovë që nxjerr LDK-n të parën apo qoftë edhe një sondazh i vetëm që nuk e nxjerr lëvizjen vetëvendosje fituese të zgjedhjeve të 6 shtetorit. Kjo ka mundësi pak a shumë dhe e lehtëson arritjen e marrëveshjes aq të mirëpritur mes vetëvendosjes dhe LDK-s, sepse u haq palëve nga dora një pseudo argument që po keq përdoret pa mëshirë mes thjerash edhe nga mediat që pozicionimin e kanë brendim dhe obligim, shkruan kështu Besnik Bislimi nga lëvizja vetëvendosje. Por çfarë mendoni ju, zonja dhe zotëri, shikues të nderuar, ju që po na ndiqni, sidomos në rrjetet sociale, në live streamin, në Facebook, që është Facebooku zyrtar i Klan Kosovës dhe Facebooku zyrtar i Infomagazinës, kush duhet të jetë në kryet një koalicioni të mundshëm? Është Albin Kurti ose Vjosa Osmani? Votoni me emër, natyrisht, për njërin ose tjetrin në mënyrë që në përfundim të emisionit të nxjerrim pak a shumë dhe rezultatin se si keni menduar ju gjatë kësaj periudhe një orëshe, pra deri në orën 18:30. Në studion e Infomagazinës jam bashkë me dy opinionistë, analist politik, zoti Faton Abdullahu nga Krajmi Majt. Zoti Abdullahu, mirë se erdhën në studion e Infomagazinës. Faleminderit, mirë se vjen. Krenar Shala nga Krajmi Djathtë, zoti Shala, mirë se erdhën në studion e Infomagazinës. Para se ta nisim debatit, po ju kujtoj edhe njëherë, votoni në mënyrë që të sjellim në transmetim drejt për drejt këtu në Klan Kosova, se cili ka qenë opinioni juaj, për derisa ende nuk ka një informacion se mund të ketë një koalicion. Nuk ka për afrim, por ka largim gjatë kësaj dite të fundit. A do të jetë, do të dihet deri në afatin përfundimtar të regjistrimit të koalicioneve. Zoti Shala, po e nis me juve në dilemën ndërmjet Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit. Opinioni juaj. Gjatë përvojës time, më ka rarë rasti me punu me një prej, ku kemi projekti ka pas të bëj me trajnime e partije politike në demokratizim brendshëm, edhe më kujtohet pika qëndrore që më nëjësha me transmetu pjesëmarrësve të partije politike në ndryshme, ka qenë qysh ne duhet ta shmangim liderizmin nga partija politike. Pra, unë besoj në një koncept ekiport, partiz dhe të qeverisës dhe mendoj që do të ishte një kombinimi mirë të cilin pëdojnë qytetartë që Vjosa dhe Albinit i të i kalojnë egot dhe të kryojnë, të fokusohen në kryimin e një programi dhe një ekipi i cilit pakten do të sjellte një horizon shpresë për qytetarët, por ju do mos dëshmërësht që është po presin disa qytetarës që këta dy do të arrinë të zhjithin të gjitha problemet. Jo, mendoj që politika është maraton dhe të njëjtën kush është ndërtimi është proces. Pra, për të arritur në nivele ku një shtet do të ishte normal, pra si që janë shumë vende në bashkimin e Europian, atër njëve na duhet ko. Po, krajës procesit ne po flasim konkretisht. Ju kemi parë aktiv në rrjetet sociale, me një varë forme. Unë mendoj që ekziston një farë disponimi i qytetarëve që këto parti të lidhin koalicion para zgjedhjeve. Me gjitha te, ka kundërshtime nga ana e vetëvendosjes, sepse dyshojnë që Vjosa nuk është kandidat i cili ka ardhur nga baza,
por është e mbruar nga garda e vjetër, e cila njihet nga qytetarët që është një është gardë e cila ka pasur bashkëpunim me pushtetin. Pra, ekziston ende një mosbesim. Nga e keni këtë informat? Nga e kam këtë informat, po historiku i zgjedhjeve dyherë ka qenë PDK-ja edhe LDK-ja jo, në pushtet. Se Vjosa Osman e ka zgjedhur dikush tjetër? Jo, unë kam informatën analiza ime, e pashë që Vjosa ishte si konsenzus, së pari për të fituar vota sa më shumë në këto zgjedhje, dhe së dyti në mënyrë që ti shuaj konfliktet potencialet të cilat mund të shkaktonin në rast se do të zgjidhej dikush tjetër si mandatar për kryeministër nga kjo parti. Dhe nga ana tjetër ju besoni se Albin Kurti është ndryshe? Unë mendoj që Albin Kurti është një politikan i cili ende nuk është provuar, megjithatë nuk mendoj që Albin Kurti është një politikan i cili do t'i zgjidhë të gjitha problemet, siç mendon një pjesë e konsiderueshme e votuesve të vetvendosjes. Megjithatë mendoj që qytetarët po kanë shef edhe ta provojnë edhe këtë politikë. Pse jo? Pandërmjet Vjosa Osmanit dhe Albin Kurti ju do ta zgjidhni Albin Kurtin në këtë situatë koalicionit parazgjedhor. Unë mendoj që ta duhet të kalojnë egon, duhet të fokusohen në ekip. Nuk është më rëndësi kush do të jetë kryeministër. Nuk është më rëndësi. Qytetarët nuk po kanë. Po kjo është viandarse në këtë situatë. Është viandarse dhe këtu e kemi ende një problem. Partitë politike ende nuk po arrin me të kalu egon. Pra ende nuk peshohen shtetin më të rëndësishëm se partitë e veta. Nuk janë të kuptuar që shteti është më, jo vetëm më i rëndësishëm, po është edhe më i përhershëm se partitë politike. A shtetin kemi me pas këtu, nuk e di mas 20 vite, a ka me qenë vetë vendosja dhe LDK-ja këtu. Këta du të me arritë partit me te kalu. Për një situatë ku janë dy ditë në pyetje, dhe qështja kryesore është pozicioni i parë, kush duhet i pri. Nga njëra anë, insistohet LDK, që Vjosa natyresht tjetë zonja Osmani, që tjetë në kryet listës, nga anë atjetër Albin Kurti. Pse më stepjo sa Osmani në kryet listës? Së pari është femën, së dyti ka përkraje nga qytetarët, së treti është një figurë cila perceptohet mirë dhe nga bashkësia ndërkombëtare. Një të ngu besoj që kishte mujtë me qeni kombinim shumë i mirë dhe Albini si zëvendës kryeministër dhe ministër i punëve të mbrashme. Sepse pika kryesore vetëvendosjes, mendoj unë, që populli e don vetëvendosjen, është për shkak se vetëvendosja ka arritur me bindë qytetarët apo popullin që është partia e vetme e cila ka me arrit me shliru shtetin nga kapja. Të e marë parasysh këtë fakt, atëherë besoj që tash i ka ardë mundësia vetëvendosjes që ta marë dikasterin e ministrisë punëve të mbrashme dhe dikasterin e ministrisë drejtësisë për post dikasterve tjera në mënyrë që ta dëshmoj vetë nëse është ajo partia e cila ka proklamuar që 12 vite që është partia e cila do ta shkap shtetit dhe mendoj që do të ishte një kombinim cilin përdojnë qytetarët kushtrim, se nuk është shumë më rëndësi unë e ti që ka mendojnë. Qytetarët përdojnë, hajde ti provojnë. Po, hajde ti provojnë, pra, ma si përdojnë. Tek e fundit nuk besoj që do të ndodhë apokalipsi, nuk do të ndodhë këto zgjidhje. Në to zgjidhje nuk do zgjidhje në gjitha problemet, jeta është shumë e gjatë, prap ka me pas zgjidhje. Këta pusilën të të apokalipsi ka me ndodhë mas 2 viteve dhe ka me përfundu bota. Jo, bre, bota shumë, jeta shumë e gjatë, prap ka me pas gjithë, prap ka me pas gjithë, prap ka me pas gjithë. Po, ka përsyve se jeni duke besuar që mund të ketë një marveshe? Jo, nuk do të ketë marveshe. Pikrish sepse janë parti endit papjekuna, me ndojnë që partia është ma e rëndësishme se shteti, fatë këtë sesh, dhe nuk do të ketë marveshe. Dhe do të balafaqohemi besoj shumë me prap me befasisin vitin 2017, sepse edhe në këto zgjedhje, përcaktuesi i mandatarit qeverisë tashme nuk do të jetë votuesi fatë këtë sesh, por do të jenë koalicionet parazgjedhore. Abdullahu, në dilemën që po i ndanë dy subjektet politike në këtë përpjekjet pareshtur, epike tashmë po duket për të ndërtuar një koalicion. Vjosa Osmani ose Albin Kurti, cilë të kemi në ekranit këtu. U than shumë gjëra, të i posë parasysh ato konstatime ndryshme që i sotë në fillim. U than shumë gjëra, po deri sa po e nëgjoj dhe kolegun edhe ato gjëra që janë thonë, jam i prirur gjithmonë që të shoh pak më ndryshe se sa që mund të shohin një pjesë hajk, kogja e madhe e njerëzve që duke i shiquar këta dy kandidat nisen për i premisës që është shumë normale, në një shtetë normal, në një shtetë demokratik, që janë ata që duhet vinë dhe duhet të luftojnë korupcionin, krimin organizuar, të arrisin papunësinet e tjera të kësoj natyre.
Krejt këtë muhabet, krejt këtë qasje, krejt të kompeticionën kandidatve, unë e shoha dhe me një pytje, cili është i përshtatëshëm dhe cili do të bëj punën më së miri, në atë që po prejudikohet, po supozohet, që do të bëhet njëri nga këta kryeministër, cili do të ashtyjë në një listë për bashkët, cili do të ashtyjë për para procesin e dialogut me Serbinë më së miri. Nëse nuk e shtrojmë këtë pytje, ne nuk dim, nuk jemi në tokë të bukës, ne nuk dim çfarë po flasim. Kjo pytje s'është duke u shtruar. E po, pytje e kryeministrit. Unë po e shtroj këtë pytje. Qeveria Redinaj ka arra pse s'ka ditë me dialogu, pse s'ka dialogu, pse e ka ndalë dialogimin me Serbinë. Qeveria që po krijohet, po krijohet për me dialogu me Serbinë në rend parë, para se gjithash e mbi gjitha. Tjera që, që po flitin, janë populizma. Është shumë normale që një qeveri... Edhe kjo është populizëm, që, edhe, që po kapën dy palët për pozicionin e parë? Edhe atë e vite ka jo, duke përdorur shprehje që unë konsideroj se janë adekuate. Por konsideroj që kjo është më e rëndësishme, do tjetë për fatin tonë të keqë, nga nëse në një shtetë normal, ne duhet miremi me këto gjëra cëllat i përmenda. Por fatë keqësisht, do të kemi dialogun me Serbin që do t'i eklipsoj gjithë këto gjëra. Sigurisht se qeveria është e madhe në kuptimin që do e mos do të miret edhe me çështje tjera. Por aq shumë do t'a eklipsoj, aq shumë do të miremi me dialogun me Serbin. Mos harroni kemi të bëjmë me përcaktimin e kufinit, ndoshta me shkëmbim territorin, ndoshta me asociacion e kompetencat, ndoshta do t'i refuzojmë gjitha këto. Nga kjo prizmë se shikohet, nga kjo prizmë se pyeten këta dy kandidat dhe kandidatë të tjerë. Cila është përgjigja? A e din qytetarët çfarë përgjigje kanë këta kandidat apo të tjerë si këta? Zotin Kurti e kemi dëgjuar në ditën e shpërndarjes kuvendit dhe... që e ka lënë pak menjana atë, ka thënë se do të merrem me çështjen e korrupsionit, krimit të organizuar. Totalisht çështje populiste. Si mund thush në qeverinë që cila do të merret me dialogun me Serbinë? Si mund konstatosh se dialogu është çështje për Serbinë dhe Serbia i konvenon dialogu. Pra ti e përjashton vetën nga dialogu me Serbinë e po don mi pri shqiptarëve, po don mi pri Kosovës. Në asnjë variant nuk shkon. Duhesh mu marr me dialog, duhet me na tregu çfarë dialog. Çdo çësje tjetër që nuk tregon çfarë do të bësh me dialog me Serbinë është populizëm në rrethonat aktuale. Kur e shtrojmë pyetjen kështu, e kuptojmë më shumë se çfarë populizmi është duke u bërë. Mi, kjo po besoj është thirrje për çdo dytë edhe për gjithë liderët. Gjithë liderët. Në këtë situatë. E tash, sa i përket tjetrës, po flasim çështjet, atë flasim konkretisht pak. Un fola shumë konkretisht, po do të vazhdoj. Po, thotë se temën kryesore po e eskivojnë ose po e menjanojnë liderët politik duke u marrë me populizma. Por kur po flasim për çështjen kryesore që po i tangon dy palët në këtë situatë, kush duhet i prizë? Zonja Osmani ose zoti Kurti? Nëse e shtrojmë pyetjen apo e vështrojmë problemin nga çështja që unë i bëra. Po çën këta të dy bashk, dy të përjashtohen. Dytë përjashtohen. E përjashtohen njëri tjetrin. Pse? Prandaj unë konsideroj që përjashtohen. Përjashtohen nga se zoti Kurti është shumë i papërshtatshëm për dialog. Çështjen që e ka është përjashtuese. Dhe unë konsideroj që lidhja demokratike është shumë e kujdesshme dhe shumë e vetëdijshme se kur të hin në dialog, e mbase do të hin se do të jetë një nga partitë më të mëdha, ajo e ka hall punën e dialogut. E si të hyet në dialog me Serbinë apo t'i ofrohet Serbisë që ti Albin shko me Serbinë dhe dialogo me Serbinë, apo për ndryshe shko bën muhabet me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara dhe hyn dialog me Serbinë. Kur këtë e mendojnë, ata që janë LDK, e shtrojnë përbërin i dyshe, pra ndaj vehet pikpytje madhe në këtë qasje. Edhe vjet pikpytje, edhe nëse do të mund bëhet një koalicion para zgjedhjeve. Shumë e madhe pikpytje. Unë dyshoj se do të ndodhë ky koalicion, dyshoj shumë se do të ndodhë, për arsyen për cilën ju thash, e tha edhe kolegu formën tjetër. Edhe tani, edhe të çështja e moralshme, nëse do moralit politik, kuptimin e pasjes qasjeve të përbashkëta, duhet të harrojmë të kalumën, apo? Po unë e harroj bashkë kollaj këtë farë të kalume, se nga se unë kom qenë pjesë e qeverisë, Mustafa, dhe e di qasjen që e ka pas, vetë vendosja, e di edhe qasjen që e ka pas, Vjosa Osmani, bile, nëse doni, nuk është e rastishme kjo tango politike, për shkak se Vjosa Osmani në atë kohë ka qenë valdë njëta me vetë vendosin. Gjë që të bënë mu qudit, se si ka mundësi nga një partije kësaj natyre, qëfar është LDK-ja, Vjosa Osmani të vjenë dhe t'i prinë qeverisë. Pra, kjo, nëse më lejohet, po falë se mëse zgjata,
Vjosa Osmani e ka ngrit karrierën politike, duke kundështuar, apo thënë më sakt, ka mbledh vota dhe simpatizant duke kundështuar shumë Zotin Mustafa, Këshillin e Përgjithshëm, kryesin e Lidhjes Demokratike, qoftë për zgjedhjen e Zotit Thaçi, qoftë për demarkacionin. Mi po, në këtë situatë, me që zonja Osmani është në krye tani më të Lidhjes Demokratike të Kosovës për pozicionin e kryeministrit, me që zgjedhur një zëri, me një konsensus plot Lidhës Demokratike të Kosovës, kjo do të thotë se zonja Osmani paska pasur mirë atëherë, pjesa tjetër se paska pas mirë. E tash so pyetje e mirë. Nëse është kështu, nesër hyn dialog Vjosa Osmani, dhe i duhet ndihma që të përcaktoj kufirin me malin e zi, me falë, me Serbin, gjitha ata që do të marrin stupsin politik për të ndjekur Vjosa Osmanin, ashtu që Vjosa Osmani ka përndjek Isa Mustafa dhe krejt të tjertë, a do të thotë se Vjosa Osmanit nesër duhet të shpërblekta dhe Lidhja Demokratike duhet të shpërblekta. Se kanë ardhë, një të mënyrë që shka ardhë Vjosa Osmani. Pra Vjosa Osmani, simpatizantet, votus që i ka mbledhur, i ka mbledhur në formë për jashta dhe jashtë koncepteve të LDK-së dhe ju ka afru tash me atë simpati dhe me atë simpatizant dhe me atë votus, ju ka afru Lidhjes Demokratike, e cila e ka pranu, por e ka pranu vetëm si kandidate. Vendimet kryesore do t'i merë dikush tjetër. Vjosa Osmani, ata që janë në struktura, Këshilli i Përgjithshëm, kryesia, nën kryetartë, ata marrin vendime dhe ata kanë marrë edhe më herët. Por, ndoshta Vjosa do t'jetë me fatë, nuk do t'a ketë një tjetër Vjosa Osmani për mbrenda LDK-së që do t'ja bëj Vjosa Osmanit atë që Vjosa Osmani ja ka bëj Isa Mustafës. Do të shohim, nëse do shkoj tutje, do të ketë mundësi që një Vjosa Osman të replikoj me Vjosa Osmanin, por realiteti është shtu, këto janë opinione, zonja dhe zotri, realiteti është se janë këta dy persona të cilët po përflitet që ti pri në listës, dhe njëri nga këta, nëse do të ketë koalicion, të jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës, ka pak kohë për të bërë një gjithë tjilë, konsultimet, komunikimet po vazhdojnë, por edhe mesajet e drejtë për drejta kundër kushtëzimeve të njërës dhe tjetës palë, janë në vazhdimësi. Votoni në transmitimin e drejtë për drejtë në live stream, Klan Kosova, faqe zyrtare në Facebook, se kush duhet t'i pri në këtë situatë një koalicionit të mundshëm. Po është që votat janë një numëri madhi njërësve që po votojnë, po votojnë për Vjosën, po votojnë për Albinin, kështu me emra, po i drejtojnë pra për Zotin Kurti, Zotin Zonjën Osmani, ka dhe 35 minuta kohë që të shkoj më tutje. Zotin Abdullahu në zorin si përfaqe një gjë që dorën zemën nuk e prita, sot shumë në këtë transmitim drejt për drejt, asë njeri së shpërtaquar më tutje që është jenë kryesore, po mirën me populizma, pra nuk po mirën me dialogën me Serbin, po mirën me atë se kush duhet t'i pri si kryeministër i ardhshëm në një koalicion cilin ata e kanë quajtur dy palët, një fitore të sigurt para zgjedhore. Nëse ju kujtohet edhe në vitin 2017, 90% e dialogut që ka ndodhur në fushatën para zgjedhore të partive politike me qytetarët ka qenë rreth zhvillimit ekonomik, sundimit ligjit, demokratizimit etj. Pastaj çfarë ndodhi? Erdhi asociacioni demarkacioni dhe e gjithë qeveria e vitit, më falni, qeveria e Ramush Aradinajt e ka kalu një kodë konsiderushme të umarë me demarkacionin, pas ta i ndodhi vendosja tarifa e nëshë përshën për malrat e Serbisë dhe Bosnës, pra kjo është fatkitsia, se ka mundësi, ashtu si shpëthot edhe kolegu, që në gjatë fushatës parazgjedhore, partit kanë me folë për zhvillem, ndërkash, si të kryet, si të formojnë qeverin, agenda kryesore ka me qenë dialogu me Serbin. Mendoj që neve qytetarët kanë nevoj për një qeveri e cila normalisht që do të merët me dialogun, mirë po jo, 80% më marë me dialogun e 20% me zhvillim. Hajde të ndrojmë pak, të marë të mire me kësa here me 80% me zhvillim, nështë adhe shkon dialogu shumë mirë. 80% kohës me zhvillim, 20% me dialog. Kërës një sistem ka që malë ndërkomtarë që ta kryen sa më shpejt, dhe kërë një qeveri është dorëheqër, nëse ka patur ftesë nga gjykata speciale, për problemi kryesor ka qenë dialogu, ka luks,
që të lihet dialogu me njën? Besoj që faktori ndërkombëtar është njëjtë në ku shumë i interesuar që ta zgjidh konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë, po të njëjtë në ku ata janë shumë të vëmendshëm që ky konflikt nuk mund të zgjidhet shpejt, sepse mund të krijon probleme më të mëdha. Dhe jo domosdoshmërisht ata do të insistojnë që të nënshkruhet një marrëveshje shpejt, sepse mos të harrojmë, nuk karakteristike marrëveshjes së Kosovës me Serbinë në krahasje me marrëveshjen mes Maqedonisë dhe Greqisë për emrin nuk është i ngjashëm. Maqedonia dhe Greqia janë marrë vesh vetëm për emrin dhe e kanë kryer punën shumë shpejt. E kanë ratifikuar parlamentin dhe u kry puna. Me bumu marrë vesh Kosova me Serbinë. Qaq shumë ka elemente në marrëveshje, sa që nështa deri në 10 vjetë, ka me zgjatë procesi i zbatimit. Pra ndaj nuk besoj që ndërkombëtarët nuk do të kenë parasysh këtë. Me gjithatë, unë besoj që Kosova është e interesuar me ta zgjidhë problemin me Serbinë, sepse Kosova ka interes strategjik që së pari të njihet ndërkombëtarisht dhe së dyti të më në fund filloj të mirët me problemet e veta. 80% mirë me çështjet tjera, 20% dialog që na shkojë më mirë? Jo, do të jetë e kundërta. Konsideroj se do të jetë e kundërta, prapë po them për fatin tonë të keq. Nga se nuk jemi shtetë normal në kuptimin e qenonit pjesë e institucionet të ndryshme ndërkombëtare, pranohemi nga të gjithë, i dim gjitha si janë ato, dhe jemi të shtrënguar që të jemi pragmatik, dhe duke u munduar që të jemi pragmatik, ne duhet të i kryjmë këto detyra në rend parë. Ne është dashtë nxjerrim mësim sepse edhe një nga faktorët është sepse ra kjo qeveria e kaluar me zotit Haradina, pra ishte mungesa e prirjes për ta dialoguar si duhet. Do të ishim shumë me fat sikur 80% e energjisë qeverisë së ardhshme të merremi me çështjet e papunësisë, me çështjet e korrupsionit e tjera të kësaj natyre. E di që politikanët do ta kenë këtë çështje, dikush më shumë, dikush më pak. Do t'i kthesha çështjes të cilën po e diskutojmë te kryeministri. A do të jetë zoti Kurti, atë që po e shtron edhe si pyetje, apo zonja Osmani. Kur e shikon parim, pse këta dy kandidat, pse donë të bëhen bashkë? Pra, pyetja pse doni të bëheni bashkë është gjithandej në këto dy parti, pra duam ta luftojmë të keqen. E si mund të jetë prirja, gjakimi për ta luftuar të keqen, ajo që e pengon të shohet pej që bëhesh ti kryeministër apo të bëhen aun. Pra, si ka mundësi të mos pajtohen për një kryeministër nga ta dy kandidat apo një tjetër, kur kauzën për cilën po pretendojnë dy partit, është që ta nxjerrin Kosovën nga kjo, nga jo, nga vështërsia. Pra, është pak mungon e moralshmja, mungon etika në këtë garë, pse s'lëshohet pej. Pse s'lëshohet pej? Sigurisht, ka... Kusë duhet lëshon dhe pej kësu? Unë konsideroj që mund ta them kush do të shurpej duke vlerësuar atë se cila është partia më e madhe. Raportin e fortë. Jo cili person është më ekspresiv. Nga se një person mund të jetë ekspresiv. Po kush është partia më e madhe këtu dilema? Me sa e di unë me sondazhet që janë bërë kohëve të fundit, në mes LDK-s dhe vetëvendosjes, LDK-ja del më e madhe. Kurse diçka, kështu s'po thot vetëvendosja. Diçka tjetër që do të shtoja këtu. Përderisa gjithë kjo ky muhabet, kjo qasje që bëhet se kush duhet të jetë kryeministër, dhe që është muhabet i degraduar, konsideroj unë, dashte pa dashte, shumë poena politik shkojnë te Partia Demokratike, e cila ka qasje shumë më konfidente në këtë rast, dhe përleshjen e kësaj natyre, cilën e bën LDK-ja me vetëvendosjen, janë të asaj natyre që gjithë një e më shumë po kanë moral politik, dhe kjo po i humb atë bazën e fortë cila i nevojitet për të ndërtuar kauzën e tyre. Ndërkohë që poenat po shkojnë te Partia Demokratike, e cila jenë lënë përshtypje se është shumë konfidente dhe pavarësisht çfarë bëhet, ajo vazhdon të qëndrojë konfidente dhe të mos involvohet me aq turr sa e bëjnë të tjerat. Ne po shkojmë poenat tek Partia Demokratike në këtë situatë? Absolutisht. Po, ora nuk e përjashtoj mundësinë që prapë të takimi PDK-n në pushtet, duke marrë parasysh se si po shkon dialogu në mes të LDK-s dhe vetëvendosjes. Absolutisht, unë nuk do të befasohem, jam befasuar herën e kaluar, më nuk do të befasohem. Nuk befasohesh nëse e sheh PDK-n përsëri në pushtet. Po, as pak. Nuk edhe... do të
e vetëmja mënyrë që do të ishim të sigur që PDK nuk do të ishte më në pushtet, është ishte sigur vetë vendosja dhe LDK-ja të bënin koalicion parazgjedhor, jo mazgjedhor. Mm-hmm. Sa ata nuk kanë me bu mazgjedhor. Nuk po mundon me bu parazgjedhor, tash po mundon me bu mazgjedhor, jo. S'kan me bu. Kjo do të të dy mundësit janë në pikpyetje serioze. Absolutisht. Çdo formule koalicioneve do të ndryshoj pas qedhjeve. Mm-hmm. Nuk, nëse nuk bëhet koalicion parazgjedhor, nuk mund bëhet koalicion pas zgjedhor. Abdullau, a mendoni se është më e vështirë pas zgjedhjeve të bëhet një pas zgjedhjeve do të jetë muhabet tjetër. Prandaj i ftoj votuesit potencial, të gjitha partive, të gjithë që ta kenë mendjen, të jenë ata që mendojnë për fatin e Kosovës dhe të prihen nga kjo mendësi, nga e çfarë unë po them në mënyrë të vazhdueshme se kine parasysh që duhen forcat politike që do të bëhen bashkë për të kundërvënë Serbisë. Mm-hmm. Ka shumë politika në mënyrën që po i qasen votuesit kosovar po e trajtojnë si biondin nga barcoletat. Është në katë t'i qasemi kështu. Ati që po na dëgjon votuesit potencial nga se ai është në siklet madh, edhe në aspektin ekonomik dhe tjetër, dhe është sikletin e madh se çfarë po ndodh me vendin e tyre. Mm-hmm. Duke e pasur parasysh një temë krejt tjetër, nëse më lejohet. Vetëm jo jashtë temës, në temë po. Jo, gjithmonë janë në temë, pavarësisht se mund mos i pëlqej ndoshta ndokujt, po mundohem të jem pragmatik në shpjegimet e mia, nga se është borxhi im si analist ta them kët. Ne kemi disa kandidatë që janë prezentuar forcave ndryshme. Mund ndryshojnë këta kandidatë, mund të jenë tjetër kush. Mm. Po pas zgjedhjeve, kur do të hyjmë në atë punë shumë të sikletshme, dialogun me Serbinë, mbanen mend, nuk do të jetë në asnjë variant një forcë politike apo një koalicion që mund të hyjë e vetme dialogut me Serbinë. Pse shtrohet pyetja? Mm-hmm. Nga se në forma ndryshme na është thënë dhe po na thuhet në mënyrë të vazhdueshme që do të kemi koncesione, duhet bëjmë lëshime. Tam. Cilat lëshime është fjala? Kush po na tregon çfarë lëshime? Po u dashkë me bëj lëshime. Tani, cili është nga këta kryeministra? Mm-hmm. Që vrigllojnë shpatën sociale, duke thënë se do t'ja bëjmë kështu, korrupsionit e kështu asaj. Cili është ajo forcë politike që do ta ketë atë guxim dhe atë forcë që e vetme ta çojë kandidatin e vet dhe thotë ky kandidat, ky kryeminist joni do të merret me dialogun me Serbinë. E të tjerë do të mbesin opozitë. Cila është ajo forcë? Cili është ai kryeminist? Mm-hmm. Ai njeri që i vetëm, ajo forcë politike që e vetme mund të merret dhe të ballafaqohet me problemet të cilat do të ngriten kur bëjmë dialog me Serbinë. Është shumë e vështirë. Kjo, nëse është e vërtet, kjo çfarë po konstatoj, atëherë forcat politike pas zgjedhjeve duhet ta gjejnë një formulë, mm-hmm. edhe një kryeministër ndoshta konsensual, që të bëhen bashkë, të bëhen unik për të përballur me Serbinë. Kjo është vitale, përballja me Serbinë. Dhe partitë politike nuk e pranojnë në asnjë mënyrë që çfarë dëlshimi që bëhet ti shkojnë në dëm të njerëz parti. Kam përshtypjen se je duke folur pak para kohë. Se zgjedhjet janë me 6. Në këto momente, zona e zotëri e kam për borxh, tua them, sepse votimi po vazhdon edhe më tutje. Është duke prirë Albin Kurti në votat e qytetarëve, shikuesve, që po na ndjekin drejt për drejti nëpërmjet Facebookut, klakosova.tv dhe Facebookut zyrtar. Klan Kosova, ku po e shoh edhe vetën këtu, po gjithsesi po e shoh një numër të madh të komentuesve, cilët në vazhdimsi po japin opinionet e tyre. Merrem pak me profilet. Zoti Abdullau insistoi në dialogun me Serbinë si çështje kryesore, nuk është e pa vend, natyrisht është çështje kryesore, kështu u kalua kjo periudhë e kësaj qeverie. Obligimet do të jenë më të mëdha të qeverisë së ardhshme dhe shpeshherë edhe në këtë situatë po besoj faktori politik vendor nuk do të mund të përcaktojë agjendën sepse janë agjenda ndërkombëtare të fuqive dhe partnerëve strategjik të Kosovës që dëshirojnë të përmbyllin një çështje të zgjatur, një konflikt të ngrirë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Merrem pak me profilet
Albin Kurti ose Vjosa Osmani në këtë situatë. Albin Kurti, çfarë do të ishte si kryeministër për opinionin tuaj? Do të ishte shumë vështirë nga ana ime që ta analizoj profilin e tyre në veçanti, mirë po si ekip besoj që do të kombinueshin mirë. Se në veçanti është problem? Problem pikë së pare sepse Albini nuk e kemi provuar asnjëherë, letë është me odhesh në opozit, e kretë ndryshë është në qeveri. Njëjtë në kohë asë Vjosën kur se kemi provuar, për posi antare e parlamentit. Vjosa kur s'ka pas kur farë pozicioni, për posi këshiltare... Po është kjo idea që njerëzit për e kërkojnë një bashkëpunim, ose pjesa opozitare për e kërkojnë një bashkëpunim, sepse kemi edhe Zotin Veseli, Zotin Haradine, edhe Zotin Limaj të nominuar për kryeminister, ka ofirë të kuqa shumë në tregun politik kosovar. A është kjo idea pëse nuk kanë qenë ata asnjëherë? Gjatë periudhës, sa kanë qenë këta në opozit, kanë pasur parafrem të qëndrimeve dhe bashkëpunimit tyre është mishëruar dhe këta potentojnë tash ta kristalizojnë. E kanë parë edhe vullnetin e qytetarëve që është për kristalizimin e këti vullnetit bashkëpunimit. Një pjesë për qytetarëve, absolut. Pjesa, besoj pjesa dërmuzu, unë shumë besoj që edhe ata plot votues të cilët janë skeptik për çfarë do partie, sikur këta të shkonin bashkë në zgjedhje, do të arrinin që të tërheqnin edhe ata votues. Pra mendoj që mënyrë konsiderueshme do të fitonin mandate sa për të mos pasur nevojë për asnjë aleat tjetër në qeverisje. Kjo do të ishte mirë se jo? Po besoj që do të ishte mirë sepse unë e di shumë i sigurt jam që nuk do të ndodh apokalipsin zgjedhjet e ardhshme. Jeta do të jetë gjatë, prapë do të ketë zgjedhje. Mendoj se për çdo zgjedhje do të ishte mirë një bashkëpunim i tillë. Të paktën qytetarët po thonë ashtu. Një ndryshim. Po absolutisht. Nuk bën me harru që kjo udhëhecë e re nuk do të thonë se kam zgjidh këto problemet, po megjithatë do t'ja kthej shpresën qytetarëve që është një gjë shumë e mirë për shtetëndërtimin, se qytetarët e kanë humbur shpresën dhe kjo është një lajm i keq sepse humbja e shpresës po po karakterizohet me ikjen e qytetarëve. Pra me dorëzim, dhe kjo nuk i duhet një shteti i cili është ende në proces të ndërtimit. Sikur ky shtet ishte i përfunduar dhe të ishte antari BE-s dhe NATO-s, atëherë nuk do të ishte problem, por ne jemi ende konsolidimit shtetësisë jashtme të Kosovës dhe ende jemi larg antarësimit në NATO dhe në BE. Pra qytetarëve pju vjen një shpresë. Dhe këta janë shpresa. Për këtë situatë? Për këtë situatë, ja, shpresa. Për këtë situatë, dhe nuk përfasin pas të qenë viteve. Jo, po qytetarët po mendojnë që kjo është shpresa absolute, dhe thotë i kritë problemet të botës, këta dytë kanë mi zgjë. Dhe po mundohna mi, unë ma shumë pi kundështoj që ata qytetarë, që po mendojnë që ashtu. Jo, po pak do të akthejnë shpresën. Abdullahu, po e shohë skeptik Abdullahu për bashkëpunimin. Dhe fillove pyetjen me kolegun se profilizimin e kandidatëve. Nuk u ndal në profilin, tha vetëm si bashkëpunim. Unë do të ndalësha nëse më lejoni tek profili zotit Kurti. Është shumë interesant, është bërë analizë në forma ndryshme nga shumë të tjerë. Ajo që do të vëja unë në shprehje, çfarë do ta nënvizoja tani është nëse shiqohet fillimet politike të zotit Kurti, ato kundështime që i ka bërë në mënyrën që i ka bërë, pra duke kundështuar institucionet e Kosovës, duke kundështuar involvimin e ndërkombëtarëve në shkallën e të cilin ishte, duke demonstruar, duke mos pranuar atë shtetësin, duke u përpjekur që të bëj bashkimin kombëtar e të tjera të kësaj natyre, deri në kohën kur ai ndryshon dhe vën kravatën dhe ndryshon dhe pranon institucionet, nga dikush që nuk pranon të asgjë, kalon dhe përgjysmohet, disa gjëra i pranon, disa jo, dhe bëhet pjesë e institucioneve të Kosovës. Dhe vim deri te kjo shkallë e tanishme. Por mos të harrojmë që gjithë këtë rrugëtim të Albin Kurtit dhe të vetë vendosjes, gjatë gjithë kësaj kohe, gjatë gjithë kësaj qasje përjashtuese dhe shumë opozitare, base opozitare jashtë institucioneve, ka mbledhur shumë simpati dhe shumë votues potencial duke bërë qasjen përjashtuese. Pra një grumbull të madh të njerëzve të pakënaqur me një bukulizëm politik. Albin Kurti është reper i mirë politik.
po nuk është hiç pragmatik. Por në këtë rrugë ai ka mbledhur shumë vota, shumë simpatizant. Derisa kur ka ardhur në vendin kur është ulur me zotin Mustafa, pra gjithë këtë hark, nëse e analizojmë gjithë këtë hark të tij, të politikës së tij, krejt ato vota që i ka mbledh, duke qenë jashtë, duke kundërshtuar, është pozita më komode për një lëvizje, për një parti, për një person, që në rrethona shumë të vështira, të cilat i kanë përbije, ka përdi partitë tona politike, vetë vendosja kanë qenë shumë komod, nuk ka pozitë ma komod, se me dolë anash, edhe mi mshu, kos, karate, fujqysh dush, gjithkujna, edhe njeronat, ata, shumë komode, nuk ka ma pozitë komode se ajo parti që nuk involvohet. Kjo është interpretimi komode, sepse ka patur në vazhdimësi, po, është proteste në vazhdimësi. Nuk ka ma punë komode, se kur proteston, s'ka ma punë komode kur proteston dhe s'fu, zbojnë institucionet, zbojnë ndërkombëtarët, zbojnë flamuri Kosovës, zbojnë kjo, zbojnë ajo. Dhe ata që të shojnë nga anash, e që janë me shumë probleme, thujnë, bravo, mire ka vetë vendosja, bravo, mire ka Albini, dhe ti mbi këtë tragedi, tyre dhe gjendje tyre ndërton një kosh që e mbush me simpatizant dhe me vota, kurse mandej vjen në atë pozit në cilën kanë qenë këto parti politike, në atë pozit në cilën kanë qenë parti, atëherë pse ju dash vetë vendosës me hi gjithë këti harku politik dhe me përfundu ku ka përfundu sot, që dënë me bashkëpunu me LDK-n, me ato, me Kontëmon, u bon jetë si këto. Atëherë pse im lje dhe votat, pse e bon e gjithat shqetitje, nuk janë njëse si qdo parti normale që janë njësë, thot e pranoj Kosovën, i pranoj institucionet, e pranoj flamurin e Kosovës dhe gjitha këto, po mundohem të abëj këtë e këtë. Pra, kjo është pozitë komode. Kjo është për vendosin, sepse medhëm të këtë profilet, a? Po. Sepse kemi nga ona tjetër edhe një profil. E, po, e kemi zonjën... Osmani. Osmani. Zonja Osmani është e ka dëshmun forma dëshme që është ekspresive, në kuptimin e pasjes edhe edukatës, në kuptimin e arsimimit, falë, edhe të arsimimit, edhe të artikulimit. Pra i ka shumë të mira, është e vendosur, edhe atë kur e thëtë, nëse ka dyshim në atë që e thëtë, a e thëtë ashtu prej razi që jam bush menë njerëzve që shumë është e bindu në që ka po thëtë. Pra i ka element të një lidereje, edhe i ndihmon shumë, nga se në rrethona tona mund të konsidero që është, së është përparsi, po fakti që është femën, i ndihmon zonjë Osmani në këtë, qasi që ka marë. Ajo që a i pengon base, është se njerëzit po ngrehin pykpytje mbi atë se a do tjetë ajo që për një me do të vendosë. Pra kur e merë qeverin, po e supozojmë që e merë, dhe a do tjetë Vjosa Osmani që do të vendosë vetë për atë qeveri që do të konceptojë politikën, në kuptimi kur po thëmë vetë që tjetë kryesorja, se nuk konceptohet vetë, duhet bashkëpunosh, apo do t'jenë 2, 3, 4, 5 tjerë, mëra pasaj që do të thotë, 2 ministra i duon vendosi aty, a i tjetër thotë vendosi tjetë dhe një 2,000, e i kurthohen punt dhe nuk pun tjetë as ka që kreative, as ka që mirë, as ka që pranushme për votusit, për qytetarët e Kosovës, dhe kjo është brenga cilën ajo, në të ardhmen e afër shumë shpejt, duhet punoj që ti binë qytetarë që nuk do tjetë kështu gjithë që do të aketë shumë të vështirë. E të tëne nuk do jetë një violina e parë, Vjosa Osmani, këtu e keni... E mira është që LDK-a e prezenton si të tilë, nga se ka shumë simpatizant dhe ka votus potencial, të cilët e përmena mëste përsëriti se si ka fituar, dhe ajo e meqmja puna e mirë që bën LDK-a është që gjitha ato vota, ata simpatizant të Vjosa Osmanit nuk i lënd të largohet, po i fut mrenda në kryesim, mrenda në LDK. Po shumë edhe më tutje komentet, në transmitim drejt për drejt, jemi zonja dhe zotri në Info Magazin të Klan Kosovës, komentet janë për zotin Kurti dhe zonin Osmani, komentet janë edhe për juve analizëve këtu në studio, disa për i tyre, naturisht nuk i sjedhim të gjitha në transmitim, sepse nuk mund të apojmë një gjithë tjil, sepse është një numër i madhë i njerëzve që po vazhdojnë parishtur të komentojnë. Më ere të shtenë një e përsi të vogël, Albin Kurti, nëse duhet të jetë në krye para Vjosa Osmanit, po vazhdojnë edhe më tutje, kemi dikunda 12-13 minuta, unë njëftoj që të bëni atë në vazhdimësi, gjithë ju që jeni me telefona në dual, me kompjuter,
dhe keni mundësi të jepni opinionin tuaj. A ka patur komoditet vetëvendosja duke kundërshtuar gjithçka siç po thot zoti Abdullahu në vazhdimsi dhe a është bërë si parti tjera tani në këtë situatë? Në kuptimin e marrjes së punëve politik po. Megjithatë në kuptimin e veprimit politik jo, sepse ata janë ballafaçuar me burxhe. Nuk është jetë lehtë me ballafaçu me burxhe. Po sa i përket punëve politik po. Se i kanë kritikuar të gjithë. Edhe qeverit kanë qenë në pozicione mjaft vështira ku kanë pasur potencial për me bugabime të mëdha dhe vetëvendosja ka ditur që ti shfrytëzoi këto gabime të tyre në favor të vetin, por e rëndësishme është të cekët që çdo ku në botë opozita duhet ta shfrytëzoi dobësinë e pushtetit për të akumuluar vota për veti. Kjo nuk ndodh vetëm në Kosovë, kjo ndodh në çdo shtet normal demokratik. A është bërë sigur subjekte të tjera politike vetëvendosjen? Absolutisht është favorite për të fituar zgjedhjet, e dim se si është krijuar. Është krijuar nga 3-4 persona ku kanë dalur për herë të parë me një gomar në të cilin shkruhej një moto nuk po më kujtohet, po ka qenë një fushat kundër zgjedhjeve, mos me votu në zgjedhje, votoni për mu, ja këshin shkru gomarit aty, si dhe që t'jetë, pra ka arritur që t'jetë një forcë cila pretendon që ta ketë pushtetin, pra dhe të fakti që kanë arritur dhe këto, të regon që kanë qenë të sukseshëm. Po mos tu përçojke me tashmë partin tjetër. Pësë dënë atëherë, ne nuk besoj që do të ishim këtu në studio për të diskutuar lidhur me këtë temë, por do të diskutoni më shumë se qëfar politika vetëvendosja do të implementon të pasi që do të vinte pushtet. Sepse të qenë rritë në pushtet për vetëvendosjen do të ishte pa diskutushme për këndo. Do të ishte një parti e cila do të kishte fuqi një i cili dhe këja mas luftës. Besoj ashtu. Do të shohim se çfarë do të ndodhë në këtë situatë ku ka mbetur edhe pak orë para mbajtjes ose jo, para arritjes ose jo të një koalicioni parazgjedhor. Zoti Abdullahu, po shoh që keni marrë qëndime, nuk di nëse ndeshë të ndërlidhesh në këtë çështje që e tha zoti Shala ose jo, por në këtë periudhë fundit kohore shpreca duken të vogla, që mund të ketë një bashkëpunim. Pra po i kthejmë asaj që konsideroj se është çështje e rëndësishme. Atë dialogut mos ju kthej se 3 herë ju ktheve. Nëse ka mundësi se e tha dialogut. Pa dirigjime. Jo, e qartë, ju fisni pa dirigjime, po unë po ju pyes, diçka është mirë përgjigjeni. Cila ke pyetje? Po në këtë situatë duket thash është pak shpresë që mund të ketë një bashkëpunim kur ka mbetur në orët e fundit. Unë konsideroj që nuk do të ketë bashkëpunim. Fatsoj çfarë po presim, për shkak se ma thot mendja që një vetëvendosje me LDK-n, kjo vetëvendosje me këtë mendësi që e ka, që unë konsideroj se me gjithatë nuk ka ndryshu sa duhet, me këtë mendësi të vetëvendosjes brenda LDK-s, LDK-s i prishen cenzorët politikë për të komunikuar me partnerët ndërkombëtarë. Aty e ka hallin lidhja demokratike. Nërko, anën tjetër, lidhja demokratike ka ndoshta presion, ta quaj, nga simpatizant dhe votust e saj për brenda, të cilët i thonë udhëheqësve të tyre të lidhjes demokratike që bënoni me vetëvendosjen, haroni inatet politike, haroni ajo çfarë ka ndodhur deri më tani, për një kauzë më të madhe. Kauzë më të madhe konsiderojnë që luftohet korrupsioni e gjitha ato çfarë janë bërë. Nëse vetëvendosja, do të thonë nëse lidhja demokratike nuk shkon me vetëvendosjen, nuk bëhet ky koalicion, lidhja demokratike nuk do të psoj shumë në kuptimin që ti rrezikohet të jetë një nga partitë më të mëdha. Por vetëvendosja nuk besoj se do të ketë ndonjë kalkulim tjetër të mundshëm pragmatik për të fituar. Vetëvendosja, nëse nuk shkon me lidhjen demokratike, do të mbetet në opozit. Mos haro faktorin Ramos Haladinaj. Ka shumë opcione, sepse është pjesa e dytë e lojës pas gjendjeve. E tash
Ka shumë opsione të kësaj natyre, po unë s'po të them se kundër më thati ju muçi mos e hynë asaj se nuk dihet. Po ja që jam për këtë punë, thon zonja dhe zotri. Isha në studio me Krenar Çalën dhe Fatun Abdullahun, cilët i falenderoj shumë. Spotet publicitare rikthehemi pas pak. Faleminderit. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Info Magazinës para se ta japim edhe verdiktin ose rezultatin e përafërt, sepse ka një numër i madh i votave, është më shumë se 10.000 vota që kanë ardhur në këtë transmetim të drejt për drejt. Do të vijojmë pak për zhvillimet që ndërlidhen me zgjedhje, por që nuk kanë të bëjnë me një koalicion ose jo të mundshëm ndërmjet vetëvendosjes dhe LDK-s. Antari i kryesisë së vetëvendosjes Xhelal Sfeçla është parë së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike Progresive, Nenad Drashi, sot në një nga lokalet në kryeqytet. Se për çfarë kanë biseduar dy palët konkretisht nuk dihet, me që dy nuk janë deklaruar për media, por sipas tyre të fundit besohet se Sfeçla e Rashi kanë biseduar për zgjedhjet e jashtëzakonshme të 6 tetorit. Lista serbe ka reaguar duke thënë se shqiptarët dhe disa ndërkombëtarë gjithmonë do të gjejnë serb me qira. Reagimi vjen pas deklarimit të disa politikanëve se duan të themelojnë një subjekt tjetër politik serb në Kosovë. Lista serbe vlerëson se krejt kjo po bëhet me qëllim që të krijohet artificialisht një ndarje në shoqërinë serbe që do të shkojë në favor të armikut. Në ndërkohë që nga ekipi Infomagazinës po më bëjnë me dije se rezultati ndërmjet në betejën Vjosa Osmani ose Albin Kurti ose në koalicionin e mundshëm, se kush do duhet t'i printe, vazhdon në një betejë e ashpër, po e quaj kështu, shumë e ngushtë ndërmjet qytetarëve që dëshirojnë Albin Kurtin dhe Vjosa Osmani. Dhe duke parë një situatë të tillë, nuk po e japim rezultatin përfundimtar se po vazhdon edhe mëtutje, por është diku i baraspeshuar kur flasim për dy kandidatët, pra Albin Kurtin ose Vjosa Osmani, në një bashkëpunim të mundshëm ndërmjet të lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Është një prin leht Albin Kurti, por gjithsesi është një sondazh që deri në këto momente është duke shkuar, pra një betejë ashpër ndërmjet dy kandidatëve. Në këtë transmetim një orë që e transmetuam, që e patëm në Klan Kosova, pra në Infomagazin, ku tentuam të marrim edhe opinionin tuaj në këtë periudhë kohore. Mbyllim këtë transmetimin duke ju ftuar që ndroni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës për të ritakuar nesër në terminin tonë zakonshëm 17:30. Mirëmbrëmje deri atëherë.